Hajde me mua t'ju tregoj si kalova me gocat fundjavën në jug. Për ata që më ndjekin ka kohë, e din që unë videot e mia nuk i shpjegoj me zë, thjesht vendos muzikë në sfond dhe kjo është hera parë që unë po e bëj kështu. Nuk e di si do dalë, por le ta shohim. Ne qëndruam në hotel Bajon në Dërmi dhe mendoj se akomodimit ton atje do t'i jepnim 4 pikë nga 10 të mundshme. Vendodhja ishte shumë e mirë, por mendoj se ndonjëherë nuk është e rëndësishme vetëm ajo, por një pjesë e rëndësishme për vlerësimin e një hoteli është edhe pastërtia edhe shërbimi, gjë që na la për të dëshiruar. Dhe padyshim që nuk do kthehesha për një herë të dytë aty. Ditën e dytë vendosëm të bënim plazh në Palas në Green Coast. Green Coast është gjithmonë destinacioni i duhur për të zgjedhur pushimet tuaja me familjen, qoftë edhe me partnerin apo partneren, me shoqërinë. Është një shëmbëllshmëri zgjedhjesh, baresh, restorantesh, plazhesh dhe mund ta gjesh veten në çdo cep të këtij vendi. Dhe zgjedhja jonë në Palas në Green Coast ishte Sin. Në ambientet e Sin Beach ishte hera parë që ne bënim plazh. Pamja ishte spektakolare, ambienti ishte shumë i bukur, siç edhe ju po vetë po e shikoni, por çfarë na la për të dëshiruar patjetër që ishte shërbimi. Shërbimi ishte i avasht dhe jo korrekt, dhe për këtë më vjen më së shumti keq në Shqipëri që kemi rivjerën më të bukur, kemi ambientet më të bukura, plazhin më të bukur, investimet më të mëdha, por nuk kemi shërbim. Tani do t'ju lë të shihoni pak Vlorën tonë magjike në kthim. Dhe t'ju falenderoj për gjithë mbështetjen ndaj kanalit tim. Në videon e radhës do të jemi në Zvërnec dhe në Nart, duke treguar bukuritë përrallore dhe ushqimin fantastik. Bye!